Zoti Resuli, jemi sërish bashk. Me sa duket interneti nuk do që të dëgjojmë problematikat e vërteta, por do këmbullim ne që ta çojmë deri në veshin e të gjithve atë që duket se nuk është problem, por na prek të gjithve. Ju lutem, vijojeni në fjalën. Na prek fashën kryesore konsumatorët e produkteve me origjinë shtatore. Pra ne mos harrojmë që në mëngjes ne nisim ditën me vezë me qumër. E vazhdojmë drekën me mish apo e mbyllim darkën me bulmet kos. Kështu i dashur pa dashur, blegtoria është një nga ata sektorët që pothuajse i prek gjithë qytetarët e vendit. Pra, në një lloj forme apo në një tjetër. Ajo çka po thosha pak më parë, sepse blegtoria përpos subvencioneve të cilat kanë një diferencë të madhe me rajonin apo me Europën, pra dy shembuj konkret. Një fermer në Shqipëri merr 150 euro një fermer për krer lop të mbashtuar apo gjell, ndërsa një fermer në Kosovë, Maqedoni apo edhe në Europë me rreth 650 euro. Pra diferenca që në mbështetje duket që është goxha e madhe. Përpos kësaj nuk i mjafton edhe tregu i cili nuk është i rregulluar. Ne themi për ditë që jemi në një lloj ekonomie të lirë. Po çfarë nënkuptohet me ekonomi e lirë? Sepse është marrë të paktën nga biznesi apo nga tërësia, është marrë që ekonomia e lirë që unë bëj çfarë dua. Ne kemi sot industrinë e përpunimit të qumshit e cila është subvencionuar drejt për drejtë me para të buxhetit të shtetit nëpërmjet skemave të ndryshme, përfshirë edhe i partin ku buxheti i shtetit dhe lekët e Bashkimit Evropian janë bashkarisht aty. Dhe pjesën më të madhe të luanit, të fondeve, i kanë marrë industria përpunuese e qumshit. Ndërkohë që sot, vetëm në 3 muajt e fundit, e referuar doganave, ne kemi mbi 3 milion euro qumsht të importuar nga jashtë. Pra, ne sot kemi ngritur një lloj fasonerie në Shqipëri, në cilët përpunojnë qumshin e ardhur nga Slovakia, i cili dominon këtë vit, nga Hungaria, nga Kosova, edhe nga Serbia. Dhe është kthyer në një lloj industrie e investuar drejtpërdrejtë me paratë e qytetarëve dhe të fondeve të Bashkimit Evropian në një lloj fasonerie për qumshin jo të blegtorëve tan. Se jo të blegtorëve tan. Është shumë e thjeshtë. Më peshku i madh i thot një fjalë urt popullore e ha gjithmonë të voglit. Blegtori është më pak i organizuar në Shqipëri, asush po përmendë dhe zotria më sipër, është më pak i organizuar, është më pak i grupuar, janë ferma të vogla dhe industria arrin të ushtrojë një lloj trysnie, duke ja ulur në minimumin jetik të mbijetesës çmimit. Dhe ndaj kemi dhe një lloj shpopullimi sepse është abuzuar gjithmonë me çmimin e grumbullimit të qumshit. Është shumë e vërtetë. Qumshi shqiptar del me çmime të shtrenjta pa arsye të politikave të ndryshme përfshirë dhe mbështetëse. Por nuk ka gjetur dhe nuk ka pasur asnjëherë as akordin nga Ministria e Linjës dhe as nga sektorët e biznesit që ky sektor të mos falimentojë apo të vazhdojë ta mbajë ekonominë në qarkullim. Po ashtu në sektorin e mishit kemi mbi 350 milion euro në vit mish të importuar nga Argentina dhe Brazili. Pra, ne nuk po flasim më për produkte të freskëta apo produkte afër shfijes natyrale, ne tashmë po flasim për mungesë të theksuar të produkteve të cilat mund të furnizojnë tregun dhe popullatën. Ne po flasim për produkte siç është mishi i cili do 3 muaj, 4 muaj apo edhe një vit të mbërrin në origjinë, apo produkte të qumshit të cilat blije në shtetet jashtë Shqipërisë, të cilat janë qumsha të standardizuar, pra janë qumsha industriale, është qumshi i cili ka kaluar në një sër procesesh dhe është ngarkuar dhe pranon të udhtoj 2, 3 apo 4 ditë derisa të mbërrin në Shqipëri dhe pastaj të hyjë në pjesën e fasonerisë. Ajo që e zgjidh këtë problem në fakt është thelbësore, kryerja funksioneve shtetërore apo disa institucione të cilat janë shumë jetike për grumbullimin e tregut. Dhe ajo që është një kampanë alarm